Merrnin rrushfet për të lejuar ndërtime të palishme. Gjykata e Posacme ka lënë në burg dy inspektorët e IMT-s në bashkinë e Kamzës, Dritan Nikolli dhe Ermal Boçi. Sipas dosjes së prokurorisë së Posacme, kryeinspektori dhe kolegu i tij merrnin rrushfet shuma nga 1 deri në 3000 euro për të lejuar ndërtime pa leje në territorin e bashkisë Kamzës. Organi akuzës i ka dokumentuar rastet e korrupsionit me anë të përgjimeve dhe vëzhgimeve në terren nga ana e policisë gjyqësore. Gjithashtu, prokuroria ka provuar se ka pasur raste që kryeinspektori Dritan Nikolli dhe vartësi Ermal Boçi nuk kanë marrë masa penalizuese për shumë subjekte edhe pse kishin informacion mbi palishmërinë e ndërtimeve. Gjatë zhvillimit të seancës, ata nuk kanë pranuar që të flasin për akuzat. Në përfundim, gjykata ka lënë në fuqi masën e sigurisë arrest në burg. Mbi ta rëndojnë dy akuza, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike dhe shpërdorim detyre. Burime nga SPAK konfirmojnë për ABC-n se aktualisht nuk ka zyrtar të tjerë të përfshirë në këtë skem korruptive.